gjatë këtij edicioni informativ do të ndiqni. Nisim pra paskenat për zgjedhjet lokale, luftë brenda Partisë Socialiste, A2 CNN zbardh mesazhet mes ministres Balluku dhe deputetit Sadi Vorpsi, diskutojnë si të largojnë të vjetrit për t'i zëvendësuar me të preferuarit e tyre. Pozicionin e Virgjëreshës, kur e dim shumë mirë të gjithë pozita të tregojnë mbështetjen e organeve. Përplasje mes kryemadit dhe Gjonajt, ministra konfirmon se në skandalin e abuzimeve me tenderat janë të përfshirë edhe ish-ministrat e LSI-së. Gjykata lënë arrest shtëpie 2 prej ish-zyrtarëve të Ministrisë së Drejtësisë. Kuksi ishte ndalesa e radhës e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ai premton heqjen e taksës së rrugës së Kombit, i fton banorët i bashkojnë protestës kombëtare të 16 shkurtit për të rrëzuar Edi Ramën. Mirëmbrëma të gjithëve edhe një herë, unë jam Vjol Gjafaj, kjo është studio e Ditarit e orës 19, në vijim të këtij edicioni do të ndiqni. Organizata botërore e shëndetësisë jep alarmin për fruthin dhe rendit Shqipërinë mes 10 vendeve me numrin më të madh të prekurve në Europë. OBSH thotë se pavarësisht vaksinimit nuk është parandaluar përhapja e virusit. Ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Kosnet dhe ai në Beograd Kyle Scott kërkuan sërish heqjen e taksës dhe vijimin e dialogut, ndërsa presidenti i Kosovës Taçi nxiti qeverinë që të respektojë kërkesën e Shteteve të Bashkuara. U zgjodh antari i Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s, Armand Duka e sheh këtë pozicionim si një zhvillim pozitiv për futbollin shqiptar. Ne do të vijojmë me materialet që kemi përgatitur për këtë edicion. 150 ditë nga zgjedhjet lokale, partitë politike janë duke finalizuar edhe kandidaturat që do të përfaqësojnë në 61 bashkitë e vendit. A2 CNN sjell disa prej kandidaturave të mundshme nga Selia Roz në bashkitë kryesore. Dua t'ju ftoj të gjithëve që të bëni reflektimet tuaja lidhur me sezonin, pavarësisht se në qershorin e ardhshëm janë zgjedhjet, shumë nga ju mund të jenë në fushat, të tjerë mos jenë, kjo nuk ka rëndësi. Pra që zgjedhjet lokale të 30 qershorit do të sjellin ndryshime, kryesocialisti e paralajmëroi më 31 gusht 2018, kryebashkiakëve të majt u tha në sy, performanca dhe angazhimi me Partinë Socialiste janë 2 nga kriteret që do të tregojnë nëse drejtuesit aktual të qyteteve do të vijojnë të mbajnë çelësat e bashkisë apo do t'i dorëzojnë ato. A2 CNN ju përcjell një listë paraprake jo zyrtare me emrat e kryebashkiakëve që nuk do të rikandidohen dhe atyre që do t'u besohet edhe një mandat nga Selia Roz. Në Elbasan duket se Qazim Sejdini është gati të dorëzojë bashkinë në përfundim të mandatit të tretë. Emri më i lakueshëm është ai i Gentian Llatjes, aktualisht prefekti i vetëm i sapo emëruar, që prish rreshtin e ushtarakëve në 12 qarqet e vendit. Në Durrës, vet Vangjushdako nuk shprehet kundër një rikandidimi të katërt, por socialistët nuk e kanë vendosur ende. Pavarësisht kësaj, ka disa emra që lakohen për bashkinë e qytetit bregdetar, si drejtori i OSHE-s Ardian Çela, Spartak Kovaçi, drejtori i sjelljes kanalizimeve Durrës, apo dhe djali i deputetit Spartak Braho, Arber Braho, nënkryetari aktual i bashkisë prej 5 vitesh. Në veri të vendit, në Kukës, socialistët do të kërkojnë të mposhtin demokratët. Emri që përflitet është ai i Safet Gjicit. Në Fier, Armando Subashit mund t'i besohet një mandat i dytë, njësoj si Sotiraq Filos në Korçë, por ka edhe emra deputetësh që janë të gatshëm të lënë mandatin për bashkinë. Pieri Ndreu është një nga emrat që ka shprehur dëshirën për Lezhën, apo Rakip Suli për bashkinë e Kamzës. Nuk duhen lënë jashtë vëmendjes edhe emrat e disa prej ministrave të shkarkuar, që mund të marrin drejtimin e ndonjë bashkie. Dhe së fundmi, bashkia më e madhe në vend, ajo e kryeqytetit, mbetet ende në pikpyetje, pavarësisht se për socialistët Erion Velia e ka justifikuar besimin dhe meriton një mandat të dytë. Rrymat e kundërta që përplasen brenda VPS-s duket se nuk e kristalizojnë as pak situatën. Megjithatë, 150 ditë larg zgjedhjeve është shumë për të mos ndryshuar asgjë ose gjithçka, duke ditur se Rama gjithmonë kërkon të habis në minutë të fundit.
Në nethet e zgjedhjeve bashkiake kanë filluar edhe thashëthemet e para, jo vetëm nga protagonistët, por edhe për protagonistët. Partia Demokratike është duke ndjekur qasjen e saj për të shkuar drejt të 30 qershorit me ture në çdo qytet dhe me protesta, ndërkohë që në kampin tjetër socialistët janë duke diskutuar mes vete se kush bën dhe kush jo për të drejtuar bashkitë. Kamera 2 CNN sjell bisedën e ministres së energjetikës dhe infrastrukturës Belinda Balluku me deputetin socialist Sadi Vorpsi në seancën e së njëjtës në parlament. Edhe pse ka pak ditë në qeveri, Balluku duket qartë se është një nga njerëzit më të rëndësishëm në PS, edhe në funksion të zgjedhjeve lokale. Në bisedën në WhatsApp, pasuesja Damian Gjiknurit duket se nuk ka ndonjë konsiderat të lartë për kryebashkiakun e Vorrës, Fiqëri Ismaili, me 3 mandate, ndërsa ndalet veçanërisht tek Bashkia e Elbasanit. Po fiqo zot me këtë që po flet. Ha. Si do e shkulim nga aty atë plerë? Vështirë, por jo e pamundur. Inshallah po e nxjerrin jashtë me interpretimin e ligjit për 3 mandate. Po ashtu na dalin dhe tanët. Nëse Vangjushi dhe Lala nuk kandidojnë, nuk ka të tjerë. Lala e ka ndarë mendjen, nuk kandidon, po vendos Gledin. Po, e di. Edhe po e bën shumë mirë. Është djalë super ai. Isha dje me Lalën gjithë ditën, i qartë fare. Gledi është fantastik. Pozitive. Duhet të kishte shkuar në fakt më përpara. Dhe Lala e marketon shumë mirë. E marrin ata se familjen e ka nga Elbasani Gledi. E rëndësishme. Sërish replika dhe akuza në distancë mes ministres së drejtësisë dhe kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të dyja kanë akuzuar njëra tjetrën se po përdorin shantazhin për të bllokuar zbardhjen e hetimit për tenderat e ish-ministrave Manjani dhe Vasili. Nuk u mbyll me seancën plenare për plasje mes kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ministres së drejtësisë, një ditë pas se Tilda Gjonajt, që u vlerësua për progresin e reformës në drejtësi, Monika Kryemadhi i takoi ambasadorët e Bashkimit Evropian, por vlerësimi për punën e ministres ishte krejt tjetër. Ne nuk e shantazhojmë zonjën e Tilda Gjonaj, por zonja e Tilda Gjonaj nuk mund të marri pozicionin e Virgjëreshës, kur e dim shumë mirë të gjithë pozicionet e saj dhe të gjithë kapjen e saj, për sa i përket. Nëse një qytetar shqiptar mund të harxojë vite të tëra për të fituar gjyqin për të kthyer në vendin e punës, bashkëshortja e Tilda Gjonës u kthye me një vendim gjyqi që u bë brenda një jave. Kështu që standardet nuk janë të dyfishtas. Ne kemi një reformë në drejtësi për cilën e kemi votuar dhe që duhet kemi një standard për gjithë shqiptarët. Jo tjetër standard për burrin e Tildës dhe tjetër standard për qytetarët e thjeshtë. Nuk vonoi përgjigje e ministres së drejtësisë, e cila sulmin ndaj saj e lidh me hetimin e tenderave të 2 paraardhësve, antarë të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vasili dhe Manjani. Kanë mjaftuar që zonja Kryemadhi të lëshohet me shantazhime kundër meje dhe familjes sime. Unë nuk jam këtu për t'i rikthyer një përgjigje e zonjës Kryemadhi, lidhur me sulmin e saj tullët, por për t'i thënë çdo kujt tjetër, se s'mund të më ndalin dot të bëj me përkushtim, profesionalizëm dhe integritet moral dhe politik vetëm detyrën time. Në përgjigje të këtij sulmi që me siguri nuk do të ndalet, unë i bëj thirrje organeve të drejtësisë të mos ndalen dhe të kryejnë hetimin për të vënë përpara përgjegjësisë të gjithë ata që kanë kryer shkelje dhe dëmin ekonomik që i kanë sjellë buxhetit të shtetit dhe taksapaguesve shqiptar. Kush ka përgjegjësi, ta mbajë atë sipas ligjit. Edhe pse në lidhje të largëta familjare mes Kryemadhit dhe Gjonajt pati një debat të ashpër në distancë një ditë më parë, pikërisht për rolin e njerëzve pranë tyre në intimidimin e drejtësisë. Gjykata e Tiranës vendos që të lërë të lirë pas 72 orësh arrest 2 ish zyrtarët e Ministrisë së Drejtësisë, të cilët u arrestuan për abuzime me tenderat publik. Në një seancë me dyer të mbyllura, gjykata vendosi që të ndryshojë masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie për ish drejtorin e shërbimeve mbështetëse Aurel Lamçe dhe ish specialistin e IT-s në Ministri Arlind Dalikaj. Ata u arrestuan të mërkurën së bashku me ish sekretarin e përgjithshme të Ministrisë së Drejtësisë Juliana Hoxha dhe ish specialistin tjetër të IT-s Lucien Ali. Detyre prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për 5 tendera pas një kallëzimi për shkelje që janë evidentuar fillimisht nga grupi i inspektimit të Ministrisë së Drejtësisë dhe më pas edhe nga grupi i inspektimit të Ministrisë së Financave. Hetimet kanë nxjerrë në pa shkeljet e evidentuara të shoqëruara me pasoja të mëdha për buxhetin e shtetit. Disa nga sistemet objekt të këtyre procedurave të prokurimit në një pjesë të madhe nuk janë funksional.
Drita Ndajti shpëton dënimit me burgim të përjetshëm. Gjykata e apelit të krimeve të rënda rrëzoi vendimin e dhënë nga shkalla e parë. Gjykata e lartë vetëm pa kohë më parë kishte kthyer në apel çështjen e Drita Ndajtit për shkelje procedurale. Apeli ka pranuar kërkesën për gjykim të shkurtuar duke bërë që dënimi i përjetshëm të ulet në 25 vite heqëlirie. Deri në këto momente, në kohën e paraburgimit, Ndajti ka shlyer 15 vite dënim. Në vitin 2014, pas një gjyqi maraton, gjykata e krimeve të rënda kishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e 4 oficerëve të policisë në gusht të 2009-s në Durrës, të cilët kishin shkuar për ta arrestuar. Në vend regjistrohet viktima e 4 si pasojë e gripit AH1N1. Viktima është një e moshuar nga Lushnja e cila humbi jetën në mbrëmjen e së njëjtës në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë. Shefja e shërbimit në sanatorium Silva Bala ka konfirmuar për aty CNN se 75 vjeçarja mbriti mëngjesin e së njëjtës në spital në gjendje të rëndë. Ajo kishte një pneumoni të rëndë, hipertension dhe diabet të fshehur. Prekja nga AH1N1 e rëndoi gjendjen shëndetësore ku edhe pas 8 orësh qëndrim në reanimacion nuk arriti të mbijetojë komplikacioneve të rënda. Organizata botërore e shëndetësisë e rendit Shqipërinë mes 10 vendeve europiane me numrin më të lartë të prekurve nga fruthi. OBSH jep alarmin se pavarësisht nivelit të lartë të vaksinimit, nuk është parandaluar qarkullimi i këtij virusi. Rastet e të infektuarve nga fruthi në Evropë u trefishuan ndërmjet 2017 dhe 2018, duke prekur mbi 82.000 persona, numri më i lartë i regjistruar këtë dekadë. Organizata botërore e shëndetësisë e rëndit Shqipërinë mes 10 vendeve me numrin më të lartë të rasteve me fruth për vitin 2018. Në një raport të ri, OBSH raporton se në vendin ton janë regjistruar 1466 raste. Ndërsa niveli i vaksinimit po përmirësohet, OBSH thot se mbulimi nuk është i mjaftueshëm për të parandaluar qarkullimin e virusit në shumë vende. Situata në 2018 e bën të qartë se progresi në rritjen e nivelit të imunizimit do të jetë i pamjaftueshëm për të ndaluar qarkullimin e fruthit, ndërsa të dhënat tregojnë mbulim shumë më të lartë të imunizimit në nivel rajonal. Ato gjithashtu reflektojnë një numër rekord të personave të vrarë nga virusi. Ukraina raportoi numrin më të lartë të prekurve me fruth vitin e kaluar, me mbi 53.000 raste, më pas vjen Serbia me 5.000 të prekur. Në këtë listë përfshihen edhe vende si Italia, Franca, Izraeli, Greqia, Gjeorgjia, Rusia dhe Rumania. Gjatë 2018-s në Evropë u shënuan 72 vdekje nga fruthi, ndërsa një vit më parë viktimat ishin 42. Zhvillimi normal i mësimit në Fakultetin e Drejtësisë vijojnë që të jetë i bllokuar. Studentët e ngujuar nuk kanë marrë një vendim se kur do të lirojnë ambientet, ndërkohë që mësimi vijon të zhvillohet pranë gjimnazit Petronini Luarasi. Prej javësh Fakulteti i Drejtësisë është dorëzuar protestuesve. Është i vetmi institucion i bllokuar nga një grup të rinj të ngujuar, ndërsa mësimi për pjesën tjetër zhvillohet në një gjimnaz. A2 CNN ka mundur të hyjë në ambientet e brendshme të Fakultetit të Drejtësisë. Jeta universitare këtu ka ngrirë. Nuk ka asnjë lëvizje veç daljeve të protestuesve nga dritaret. Të gjitha dyert e fakultetit mbahen të bllokuara nga barikada me karrige. Refuzojnë të dalin, edhe pse nuk kanë një vendim të qartë për vijimin e protestës. Dhe paraqesim kërkesat tona pranë dekanatit, rektoratit dhe çdo instancë tjetër që ka lidhje me fakultetin. Do zhvillojmë këto takime dhe ndoshta mbas përgjigjeve të këtyre kërkesave që do dërgojmë ne, do merret edhe vendimi jon për hapjen ose mos hapjen e fakultetit. Në sallat e mëdha të leksioneve në katin e dytë, qëndrojnë studentët protestues të cilët nuk pranojnë të filmohen. Jo të gjithë janë nga Fakulteti i Drejtësisë. Disa pranojnë të flasin publikisht, të tjerë nuk duan të identifikohen. Kërkojmë drejtësinë e çdo studenti, plotësimin e pikave. Vini nga Fakulteti Filologjik. E konsideroni normale që vini në Fakultetin e Drejtësisë dhe ju edhe studentë të tjerë mbani le të themi të bllokuar gjithë ambientet? E konsideroj normale, pasi kam mbështetjen e studentëve të juridikut. Ata më japin frymëzim dhe ne me lejen e atyre që ndrojmë këtu. Nuk dihet kur do t'i lirojnë ambientet për shokët e tyre.
ndërkohë që në fakultetet e tjera situata i është rikthyer normalitetit. Në ditët e fundit të shkurtit, nis sezoni provimeve, ndërsa viti akademik do të zgjas deri në fund të muajit gusht. Çdo kush që do të ofrojë shërbim në plazhe nuk do të mund të ushtrojë këtë aktivitet pa ofruar më parë siguri për pushuesit. Ishte ky mesazhi i ministrit të Brendshëm Sandor Leshaj në takimin që pati me ministrin e turizmit Blendi Klosi në praninë të prefektëve dhe funksionarëve të lartë të policisë. Siguria e pushuesve në plazhe nuk ka vend për negociata dhe askush nuk do të lejohet të ofrojë shërbime në sezonin turistik pa e garantuar më parë këtë siguri. Ministri i Brendshëm Sandor Leshaj duke i vendosur kur e dha këtë mesazh në takimin me ministrin e turizmit Blendi Klosi në praninë të prefektëve dhe funksionarëve të lartë të policisë. Ktu që ditën e parë që tani monitorimi do të jetë i tillë që të garantojë që asnjë segment plazhi nuk fillon funksionim pa patur të krijuar të gjithë infrastrukturën e sigurisë sipas ligjit. E këtu nuk ka nevojë as për negociata. Ndërsa Klosi renditi disa nga masat që duhen ndërmarrë paraprakisht. Dhe të 12 prefektët besoj na ndihmojnë shumë së bashku me drejtuesit e strukturave të rendit për të pasur mundësinë që gjëja mos ndodhi në korrik dhe në ngusht, apo inaugurimi i kullave të vërtimit, apo dakordësia me bashkitë për të dhënë leje operatorëve të plazheve të ndodhi në muajin korrik dhe ngusht, por që kur jepen lejet për shfrytëzimin e plazheve, pra që në fillim të muajit prill. Në fjalën e tij, ministri Leshaj theksoi rëndësinë e inspektimeve të përbashkëta mes disa strukturave, kujdesin ndaj krimit ekonomiko-financiar apo patrullimet e policisë rrugore. Sipas tij, vitin e kaluar, 11.2 milion shqiptarë dhe të huaj ishin përfshirë në sezonin turistik. Demokratët do të heqin tarifën e rrugës së Kombit me të ardhur në pushtet. Ka deklaruar kështu kreu demokrat Basha nga Kuksi, ku pati edhe ndalesën e radhës. Basha gjithashtu premtoi rikthimin e Universitetit të Kuksit dhe dëmshpërblimin e të përmbyturve nga heci i Fierzës, të cilët nuk kanë marrë paratë ende. Partia Demokratike premton të heqë tarifën e kalimit në rrugën e Kombit nëse vjen në pushtet. Kryetari Lulzim Basha është takuar me banorë të Kuksit, një nga qarqet më të varfra të vendit, që sipas tij është dëmtuar më tepër nga qeverisja Rama. Masat që ka marrë, vendosja traut, heqja universitetit, mbytja e biznesit vogël dhe biznesin tërsi dhe shkatrimi i ekonomive të fermerëve kanë godit gjithë Shqipërinë, por në veçanti kanë godit Kuksin. Ju premtoj që do ta zhbëjmë duke nis me anullimin e traut që ka vënë për t'ju nda nga pjesa tjetër e Shqipërisë. Taksa do të zerrohet. Kryetari i opozitës u premtoi kuksianëve rikthimin e universitetit dhe mbylljen e procesit të dëmshpërblimeve për pronat e përmbytura me vlerën e tregut. Basha u bëri apel banorëve të bashkohen në protestën e datës 16 shkurt. Investimi në letrat me vlerë të qeverisë shihet si një alternativë leverdishme nga shumë qytetarë. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë të 2018-s, pjesëmarrja në tregun sekondar të letrave me vlerë është dominuar nga investitorët individual, të cilët kryejnë 98.8% të gjitha transaksioneve në këtë treg. Në kushtet kur të hapësh një biznes në Shqipëri është me risk, kur interesat e depozitave kanë zbritur gati në zero, kur të blesh apo shesësh prona nuk garanton më fitimin e dikurshëm, të investosh në bono thesari mbetet ndoshta alternativa më e leverdishme. Të dhënat e autoritetit të mbikëqyrjes financiare tregojnë se gjatë vitit 2018, pjesëmarrja në tregun sekondar të letrave me vlerë u dominua nga investitorët individual, të cilët kryejnë 98.85% të gjitha transaksioneve në këtë treg. Qytetarët kanë investuar kryesisht në bono thesari që janë edhe afat shkurtër, 3 mujor, 6 mujor dhe 1 vjeçar. Sipas statistikave, 70.6% e tregut të letrave me vlerë të qeverisë dominoi pikërisht nga bonët dhe vetëm 29.4% ishin instrumente afatgjatë, që njihen ndryshe si obligacione dhe që kanë afat nga 2 deri në 10 vjet. Investimi në letrat me vlerë të qeverisë ku përfshihen bonët dhe obligacionet është me risk zero. Kjo pasi bëhet fjalë për një borxh që qeveria u merr qytetarëve të saj.
Europa mund të tërhiqet nga garantimi të ardhurave për individët e papunë. Finlanda ka publikuar të dhënat e para të një eksperimenti 2 vjeçar dhe ato janë zhgënjuese. Personat që përfituan rreth 560 euro në muaj thjesht shijuan paratë, ndërsa nuk arritën që të integrohen më mirë në tregun e punës. Paratë e garantuara nuk ndihmojnë në nxitjen e punësimit. Një studim i kryer në Finland ka publikuar të dhënat paraprake që hedhin poshtë mitin e të ardhurave bazë. Një grupi prej 2000 pjesëmarrësish të papunë ju garantua një shumë mujore të ardhurash prej 560 eurosh. Këto paratë duhet të reduktonin stresin dhe të ndihmonin individët në gjetjen e një pune të përshtatshme, apo të vetpunësohen e të krijojnë sipërmarrjen e tyre. Por sipas të dhënave të eksperimentit, këto të ardhura nuk bën asnjë diferencë. Ditët e punës në raport me një grup tjetër pa të ardhura ishin thuajse identike, ndërsa të ardhurat nga vetpunësimi ishin madje më të ulta. Pavarësisht rezultateve paraprake të dobta, Finlanda nuk është ende gati të heqë dorë nga ideja. Eksperimenti përfundoi vitin e tij të dytë dhe rezultatet përfundimtare do të publikohen në 2020 dhe do të vendosin fatin e këtij nocioni. Në vijim të këtij edicioni do të ndiqni ambasadori amerikan në Prishtinë, Kosnet, dhe ai në Beograd, Skot, kanë kërkuar sërish heqjen e taksës dhe vijimin e dialogut, ndërsa presidenti kosovar Thaçi nxiti qeverinë të respektojë kërkesën e Shteteve të Bashkuara. U zgjodh antari i Komitetit Ekzekutiv të UEFA, Armand Duka e sheh këtë pozicionim si një zhvillim pozitiv për futbollin shqiptar. Ne u rikthyem dhe do vijojmë me pjesën e dytë të edicionit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka pranuar se Washingtoni e kishte refuzuar kërkesën e tij për vijimin e dialogut pa pezullimin e taksës. Ai u shpreh edhe kundër organizimit të një konferencë ndërkombëtare për arritjen e marrëveshjes së pajtimit me Serbinë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u kthye me porosi të qarta nga udhëtimi i tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një konferencë për shtyp në Prishtinë, ai tregoi se kishte kërkuar që dialogu me Serbinë të rifillonte pa pezullimin e taksës 100% kundër mallrave serbe, por Washingtoni e refuzon kategorikisht këtë. Është krijuar në realitet në botë, edhe në Washington edhe në Bruxelles, që Kosova duke vu taksën, duke mos e pezullu, është ndruar në pengesë për vazhdimin e dialogut. Dhe në këtë drejtim ne duhet punojmë, dhe unë kam kërkuar në Washington mundësinë e vazhdimit të dialogut pa hequr taksën. Por më e keq, përgjigjja është duhet ndo pezullimi. Presidenti nënvizoi se vendimi për pezullimin e taksës i takon qeverisë. Thaçi shtoi se në shikim të parë duket që Serbia po dëmtohet në ekonomi, por sipas tij marrëdhëniet me SBA-t nuk paguhen me asnjë çmim. €1 por theksoj nuk ka çmim. Ai më tej u shpreh kundër propozimit të kryeministrit Ramush Haradinaj për organizimin e një konference ndërkombëtare për arritjen e marrëveshjes së pajtimit mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas Thaçit, një zhvillim i tillë do të sillte Rusinë në tryezën e negociatave dhe përpasoj Kosova mund të shndërrohej në një republikë serbe. Në fund ai ripërsëriti se duhet të përcaktohet kufiri mes Kosovës dhe Serbisë, që të ndodhë njohja ndërkombëtare. Në mbledhjen e radhës së Këshillit të Sigurimit për Kosovën, të gjitha shtetet anëtare kanë kërkuar heqjen e taksës ndaj importeve serbe. Shefi i misionit të UNMIK-ut në Kosovë, Zahir Tanin, tha se marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit janë përkeqësuar për shkak të tarifave, duke fajsuar autoritetet e Kosovës për krijimin e një situate kritike në procesin e dialogut. Ministri i Jashtëm i Serbisë Daçit që e cilësoi si të palogjikshme dhe të motivuar politikisht një mas të tillë. Sipas tij, thirrjet për Bashkimin e Mitrovicës kanë për qëllim dëbimin e serbëve nga ky qytet. Ambasadorja e Kosovës në Shtetet e Bashkuara Vlora Çitaku ka replikuar, ka deklaruar se është e papranueshme që takimet në Këshillin e Sigurimit janë shndërruar në një teatër nga gënjeshtrat e Serbisë. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara në Kosovë dhe Serbi, me anë të një deklarate të përbashkët, kërkojnë pezullimin e taksës dhe rifillimin e dialogut. Ata shprehen optimist se një marrëveshje mund të arrihet brenda vitit. Pas BE-s është radha e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që t'i kërkojnë Kosovës heqjen e tarifës 100% ndaj mallrave serbe. Me anë të një deklarate të përbashkët, ambasadori i Washingtonit në Prishtinë Filip Kosnet dhe ai në Beograd Kyle Scott u bëjnë thirrje dy palëve që të ndalojnë provokimet dhe të vijojnë dialogun.
Është koha që Kosova ta pezulloj taksën që Serbia të përgjigjet në mënyrë konstruktive, që të marrin fund provokimet nga të dy anët, që Beogradi dhe Prishtina t'i kthehen dialogut të udhëhequr nga Bashkimi Evropian dhe që të dyja palët ta përqafojnë paqen guximshëm. Nëse e bëni këtë, jemi optimist se mund të arrini një marrëveshje historike për normalizim në 2019. Diplomatët ritheksojnë se Prishtina dhe Beogradi do të kenë mbështetje të plot nga Amerika për të arritur dhe zbatuar një marrëveshje gjithëpërfshirës e pajtimi. Megjithatë, ka shumë pak gjasa që qeveria e Kosovës të heqë taksën, pasi kryeministri Ramush Haradinaj ka ripërsëritur se kjo do të ndodhë vetëm me njohje reciproke. Aktualisht dialogu mes Beogradit dhe Prishtinës që ndërmjetësohet nga BE është pezulluar dhe nuk ka një datë kur mund të rifillojë. Serbia nuk pranon të marrë pjesë në bisedime për shkak të taksës. Tërheqja e ambasadorit të Parisit në Rom kishte si qëllim që t'i përcillte një mesazh Italisë. Qeveria franceze mbron vendimin dhe paralajmëron Salvinin dhe Di Maion që të heqin dorë nga batutat provokuese. Edhe pse tërheqja e ambasadorit francez në Rom nuk është e përhershme, vendimi u mor për t'i përcjellë një mesazh Italisë. Këtë e tha zëdhënësi i qeverisë franceze Benjamin Griveaux, i cili ironizon se batutat e Luigi Di Maios dhe Matteo Salvinit nuk e penguan Italinë të hyjë në recesion ekonomik. E tërhoqëm ambasadorin për konsultime. Nuk është një vendim i përhershëm, por është e rëndësishme të përcjellim një mesazh, pasi Italia është aleat dhe partner historik i Francës. Sipas tij, Franca është bërë shënjestër e akuzave të vazhdueshme dhe të pabaza nga pjesëtarët e qeverisë italiane Di Maio dhe Salvini. Pati thirrje për të votuar kundër presidentit, për të mbështetur lëvizjen e jelekëve të verdhe e për të vënë në dyshim iniciativat e Francës në Afrikë. Ndërkaq, ministri italian i transporteve dhe pjesëtari i lëvizjes së 5 syjeve Danilo Toninelli pohoi të premten se takimi i zëvendës kryeministrit Luigi Di Maio me pjesëtarët e lëvizjes së jelekëve të verdhë nuk ishte qëllime provokuese. Takimi nuk ishte i çuditshëm dhe nuk ishte synim të ushtrojë presion ndaj qeverisë franceze. A mos duhet të protestojmë dhe ne ndaj faktit se Macron mbështet parti opozitare në Itali? Numri 1 i Amazon, Jeff Bezos, akuzon tabloidin amerikan National Enquirer për shantazhim. Njeriu më i pasur në botë sulmon gjithashtu edhe presidentin Trump, i cili ka lidhje të afërta me kompaninë mediatike. Njeriu më i pasur në botë, themeluesi Amazon.com Jeff Bezos, akuzoi National Enquirer për shantazhim. Sipas tij, pronari i tabloidit e kishte kërcënuar përmes një emaili se do të publikonte foto të nxehta të tij me Lauren Sanchez, gazetarja me të cilën sipërmarrësi ka pasur një lidhje. Miliarderi që zotëron gjithashtu Washington Post pohoi në blogun e tij se media e kishte kërkuar të bënte një deklaratë rreme publike se raportimi për lidhjen e tij jashtëmartesore nuk ishte i motivuar politikisht. Sipas emaileve të shfaqura në blog, avokati i kompanisë kishte thënë të mërkurën se fotot nuk do të publikoheshin nëse do të kishte një deklaratë të tillë publike. National Enquirer konsiderohet si afërt me Donald Trump dhe Bezos nuk ja kurseu kritikat presidentit. Fakti që unë jam pronari i Washington Post e bën të mendoj se jam armiku i tij. Është pa evitueshme që persona të tillë të fuqishëm që janë objekti i raportimeve mediatike të mendojnë se unë jam armiku i tyre. Presidenti Trump është një nga këta persona. Bezos dhe bashkëshortja McKenzie njoftuan muajin e kaluar se do të ndaheshin. Lajmi erdhi pak para se National Enquirer të raportonte mbi lidhjen jashtëmartesore. Në një lëvizje të paprecedent, motra e mbretit të Tajlandës ju bashkua garës për të bërë kryeministre ardhshme e vendit. Princesha do të kandidojë për një parti aleate me ish-kryeministrin përçarës Shinawatra. Vendimi i saj thyen traditën e familjes mbretërore tajlandeze për të qëndruar larg politikës. Zgjedhjet që pritet të mbahen në datën 24 mars konsiderohen si shansi i parë për Tajlandën për t'u rikthyer demokracisë pas 5 vitesh regjim ushtarak.
Presidenti i Federatës së Futbollit Armand Duka, pas zgjedhjes si antar i Komitetit Ekzekutiv të UEFA, se ka konsideruar këtë si një arritje pozitive për futbollin shqiptar. Besoj se është mirë për futbollin shqiptar, mirë për Federatën e Futbollit, që është e përfaqësuar në këtë organ ekzekutiv. Në fakt nuk është një rasti, nuk është një gjë që vjen rastësisht, kuptohet ne kemi tentuar dhe para 2 vjetësh për të qenë pjesë e Komitetit Ekzekutiv, ka kohë që përfaqësohemi në të gjithë komitetet e përkohshme të UEFA-s, në të gjitha nivelet, me disa nga antarët e Komitetit Ekzekutiv dhe të administratës të Federatës Shqiptare të Futbollit, dhe tashmë në Komitetin Ekzekutiv që besoj se është një gjë e mirë. Një tjetër tragjedi me përmasa të mëdha ka goditur futbollin. Zjarri në konviktet e qendrës stërvitore të Flamengos ka shkaktuar 10 viktima, mes të cilëve fëmijë që kishin ëndrrën se një ditë do bëheshin lojtar profesionist. Bota e futbollit goditet nga një tjetër tragjedi. Një zjarr në qendrën stërvitore të Flamengos në Rio de Janeiro i ka marrë jetën 10 njerëzve në mëngjesin e së premtes. Nga flakët u përfshi pjesa në të cilën ndodheshin konviktet ku jetonin të rinjtë e skuadrave zinxhir, të cilët vinin nga qytete të tjera dhe studiojnë e stërviten pranë klubit të famshëm brazilian. Për momentin flitet për 10 viktima, mes të cilëve 4 fëmijë të ekipeve të moshave, 2 djem të cilët po zhvillonin periudhën e provës në klub dhe 4 punonjës të qendrës sportive. Sipas mediave lokale, edhe 4 persona kanë pësuar lëndime të rënda, me njërin prej tyre që është në rrezik për jetën. Identiteti i viktimave nuk është bërë ende i ditur, por e konfirmuar është se bëhet fjalë për të rinj nga 14 deri më 17 vjeç. Sipas gjasave, viktimat e kësaj tragjedie janë fëmijë, të cilët ëndërronin se një ditë mund të bëheshin lojtar profesionist me fanellën kuqezi të Flamengos. 12 dhoma artistike hapin dyert për publikun këtë fundjavë. Teatri Urbina nga e premtja në mbrëmje. Balerinat e teatrit, operës dhe baletit performojnë koreografin mjaft moderne e Zalin Goranit dhe Manjole Hasanit. Janë 12 dhoma që në rrëfejnë 12 gjendje, në cilat rrugton një njeri e që lufton çdo ditë për të dalë fitimtar betejën e tij. Kjo është edhe sfida e parë e këtij viti për balerinët e teatrit, operës dhe baletit. Lëvizjet e një baleti modern, një skenografi e pasur me elementet e 12 dhomave, ku burgoset her pas here çdo njeri dhe kostumet e krijuara vetëm për këtë shfaqje, përcjellin në unitet mesazhe të mëdha. Tër dramat, tër sfidat, tër gëzimet, zhgënjimet, ne i kalojmë në për këto dhomat. Prandaj kemi përdorur pikërisht këto 12 dhoma për të sjellë të puzzle të vogël, po themi dhe këndvështrimin ton për jetën. Në mjet kësaj logjike ne kemi arritur pastaj që të shprehim me anë koreografisë ndjesitë që ne kemi dashur të japim. Për shembull, kemi trajtuar, po themi, dhomën familje, ose mos ta konsiderojmë dhumë, po ta themi një grindje midis prindërve, mosmarrveshje midis prindërve që kjo goditje i shkon fëmijëve, si një lloj orientimi. Apo kemi prekur edhe një lloj bulizmi, po themi. Dhoma 12 është premiera e parë e teatrit, operës dhe baletit, që këtë vit artistik po projekton 3 premiera. Dhoma 12, më pas do t'jetë premiera e operës La Bohème dhe më pas Il Trovatore. Pra janë 3 vepra të mëdha, të cilat do të përbëjnë shtyllat kryesore të kalendarit tonë. Të gjitha shfaqjet e tjera që përfshin kalendari artistik i këtij viti do të jenë rivënie, por ndoshta në skena të reja. Në vijim ne ju lëmë me parashkimin meteorologjik me kolegen Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2CNN, jemi sërish së bashku me kushtet e motit për fundjavën. Ajo do të mbetet në kushtet e kthjellimeve me vranësira të her pas hershme, por pa mundur të gjenerojnë rreshin në territorin shqiptar. Ndërkohë, temperaturat të shtunën do të mbeten thuajse konstante, duke u luhatur nga -4 vlera më e ulët në verilindje të Shqipërisë deri 16 gradë Celsius maksimumi në ekstremi jugor. Dita e diel sjell një rritje të temperaturave në territor, duke bërë që minimumi të ngjitet në -2 gradë Celsius sërish në zonat verilindore të Shqipërisë, ndërsa maksimumi pritet të shkojë në 17 apo 18 gradë Celsius, kjo në ulëtërsiren perëndimore. Edhe kontinenti evropian gjatë fundjavës do të mbetet me kthjellime në pjesën më të madhe të saj,
por të shtunën, Britania dhe zonat perëndimore të kontinentit do të kenë stuhi dhe rreshje intensive. Ndërsa ditën e diel, ky sistem rreshje dhe stuhi do të zhvendoset gradualisht drejt Europës qendrore, duke përfshirë zonën e Alpeve dhe Ballkanin Verior. Temperaturat në Europë mbeten thuajse konstante në pjesën më të madhe të kontinentit, përjashtim bëjnë zonat ku do të ketë rreshje gjatë të shtunës dhe të dielës, ku do sjellin rënje me 2-3 gradë të vlerave termike. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në lidhje me kushtet e motit për fundjavën këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Ishte Tanja Porja me parashikimin e motit, kemi ardhur në fund, ju sjellim edhe një herë titujt kryesor. Nisim pra pas skenat për zgjedhjet lokale, luftë brenda Partisë Socialiste, A2 CNN zbardh mesazhet mes ministres Balluku dhe deputetit Vorpsi, diskutojnë si të largojnë të vjetrit dhe t'i zvendësojnë me të preferuarit e tyre. Përplasje mes kryemadhit dhe Gjonajt, ministra konfirmon se në skandalin abuzimeve me tenderat janë përfshirë edhe ish ministrat e LSI-s. Gjykata lën në arrest shtëpie 2 prej ish zyrtarëve të Ministrisë së Drejtësisë. Kryedemokrati Basha vijon turin e takimeve në Kukës, premton heqjen e taksës rrugës së Kombit, i fton banorët i bashkojnë protestës së 16 shkurtit për të rrëzuar Edi Ramën. Regjistrohet viktima e 4 e virusit gripit AH1N1. Organizata Botërore e Shëndetësisë vë alarmin dhe rendit Shqipërinë mes 10 vendeve me numrin më të madh të prekurve nga fruthi. Ambasadori amerikan në Prishtinë Kosnat dhe ai në Beograd Scott kërkuan sërish heqjen e taksës dhe vijimin e dialogut, ndërsa presidenti kosovar Thaçi e nxit qeverinë që të respektojë kërkesën e Shteteve të Bashkuara. U zgjodh antari i Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s, Armand Duka e sheh këtë pozicionim si një zhvillim pozitiv për futbollin shqiptar. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Për të tjera informacione, klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë do të ndajemi këtu, natën e mirë dhe faleminderit.